Kritikat ndaj Armando Brojas në ditët e fundit janë kthyer si kërpudhat pas shiut për te rendimentit të topët kundër Andorës. Komentet negative nga sfera e futbollit, por jo vetëm, u kthyen në mas pasi ai hezitoi të përshëndeste tifozët kuqezi. Duket se sulmuesi 24 vjeçar ka reflektuar në kohë. Ditën e sotme po qarkullon masivisht një video ku Armando Broja bën foto me tifozët, i buzëqeshur dhe shumë ndryshe gjendjes së vështirë emocionale që përjetoi në Andorë. Shqipëria luan sot në orën 18 në Anglisë në Air Albania dhe nuk ka siguri nëse ish sulmuesi Chelsea do të jetë në fushë nga minuta e parë si zëvendësues apo do jetë në rolin e spektatorit gjatë 90 minutave. Në play-off do të kemi kundërshtar të një niveli më të lartë. The match against England, is it going to be a test for our matches that we're going to play in March for the playoffs, since in the playoffs probably we're going to play with higher quality teams? Përshëndetje. No, I have this great question. It's very important to answer. Guys, please, don't make any confusion. When you're talking about the English national team, they're in the World Cup. And of course they are one of the favorites to win the World Cup. Spain, Brazil, Argentina, Germany, France. They are in completely different level. Don't make any confusion about us. We are very happy with our team, so we are the first time is going to play the playoffs in March, but it's completely different. Now, tomorrow is a great game, it's a difficult game as well. Great coach, I love him, the way that he played. I'm talking about Thomas Tuchel, and also he has got 25, 26 players now, but even more 40 players played Premier League outside of the country. One of the best players all over the world, and he's doing a really good job. They play 7 times, 21 points, 20 goals. They didn't concede any goal. We're talking about one of the favorites for the World Cup. Në fakt, unë nuk dua që ju të konfuzoheni, sepse po flasim për Anglinë, një ekip e cila është pak favorite për të fituar Kupën e Botës dhe gjithmonë në grupin e atyre ekipeve që kur përmendim Spanja, Brazili, Argentina, Gjermania, Franca, janë ekipe të cilat janë nivel komplet tjetër. Ne sigurisht për herë të parë do të luajmë në play-off, do të jetë një ndeshje e vështirë. Nesër ka një trajner shumë të mirë, ka lojtar shumë të mirë, 25-26 lojtarë nga më të mirët në botë, të cilët luajnë në ligat më të mira të botës. Janë një ekip që kanë luajtur 7 herë deri më tani, 7 ndeshje, kanë grumbulluar 21 pikë dhe kanë postuar vetëm 0 gola. Përshëndetje mister, në dhomat e zhveshjes në Andorra kishte një mix emocionesh, video që postuat ju në rrjetet sociale ku shpërthyet në festim, ndërkohë që pamë dhe një Armando Broja të mërzitur. Nuk e din nëse keni pasur mundësi të flisni me lojtarin, çfarë ndodhi, na trego pak për këto dy emocionet. In the dressing room in Andorra, we saw like a mixed emotions. We saw your video that you posted on social media, and it was like a great atmosphere. And also we saw Armando Broja, he was really sad after the match. Have you talked to him, and how is it going? So, përshëndetje. That's a good question as well. So, it was really difficult game, I told you before. Andorra is a very difficult team when they play at home. Even England beaten in Barcelona, it was only when new one. It's a very difficult team. They defend so well, hard. It's a very difficult. We were expected to play that kind of game. It was amazing, great result, great target, well done, and also. When you ask me about Armando, so yes, I spoke to him alone, and of course I spoke to the group as well. It's that moment short, it's no problem at all, but of course I spoke to him. And also to the team, it's a big disappointment. It's a great moment for the national team. I heard one of the best, I don't know if the best now, we are going to play the playoffs, 5 games in a row, winning. It's a great moment for everyone, not just for the people, for the country, for the federation, for the players, for everyone. You have to enjoy that moment.
So we are doing really well. It's hard work. It's very difficult. So that moment should be happy and also try to enjoy the game tomorrow. It's a very difficult game. It's an important game, but try to enjoy it. Në fakt, ishte një ndeshje shumë e vështirë ndaj Andorrës, ishte një ekip i vështirë për të mundur në shtëpi. Ju rikujtoj që edhe në ndeshjen ndaj Anglisë ka qenë një rezultat shumë i ngushtë 0-1 në Barcelonë që kanë luajtur. Janë një skuadër që mbrojnë me zemër dhe ne në fakt e prisim që do të ishte një ndeshje e vështirë. Marrëm një rezultat shumë të mirë nga ajo ndeshje. Për sa i përket pyetjes lidhje me brojën, kam folur me lojtarin, kam folur edhe vetëm me të, kam folur edhe me të gjithë grupin. Është një moment që e kemi zgjidhur bashk. Ishte pak i zgënjur pas ndeshjes, por do të theksoj që ky është një moment shumë i bukur joni i gjithë ekipit. Kemi fituar 5 ndeshje radhazi, jemi në play-off për herë të parë. Mendoj që është një moment shumë i bukur për gjithë vendin, për federatën, për lojtarët, për ekipin. Do duhet ta shijojmë këtë moment. Nesër na pret një ndeshje e vështirë, është një punë e vështirë gjitha kjo që bëjmë, por ta shijojmë ndeshjen që kemi për të luajtur nesër. Mister, në një kohë të shkurtër keni arritur kualifikimin europian. Tashmë po në një kohë të shkurtër e ditë kualifikimin play-off. Sido që të shkoj play-offi, edhe pse dëshira është ta ndjeni i plotësuar që keni ezauruar gjithçka si trajneri i skuadrës me këtë ekip, përfshirë dhe fitoren në Serbi. In a very short amount of time, you have reached the qualifying for the Euro Cup. Also, for a short time, you have reached also qualifying for the playoff. Do you feel fulfilled as a coach by coaching Albania from what you have achieved till now? Even though if we don't go further, after the playoff, do you feel fulfilled? That you have Yes. Përshëndetje, Mr. Gerti. So, Lisa, yes. Since the beginning, I told I'm very proud to be a head coach from the Albanian national team. It's an unbelievable time. I'm enjoying a lot every single day. It's very difficult work when you are a head coach. You just arrive, you don't speak the language, you don't understand the culture, but everything is going really well. I feel at home. Yes, I'm completely. So that moment, that's really, really nice. So to convince the players to run, to come back, as Jimmy said, when you don't concede too many goals, it's not because we've got one of the best defender of the world. We are talking about the organization of the team. Everyone, just a lot of sacrifice in the pitch. So I'm really proud to be a head coach from the team. Proud about the players as well, and also expecting a great game tomorrow. Yes, I'm really happy. Po, në fakt jam shumë i lumtur që në fillim e kam thënë shumë herë që jam shumë krenar që jam trajneri i kombëtarës shqiptare, shijoj çdo ditë punën time këtu. Është një punë e vështirë, sidomos kur vjen në fillim që nuk digjuhen, nuk e njeh kulturën, por vërtet që ndihem shumë si në shtëpi dhe kjo është një ndjenjë shumë e mirë. Është e vështirë, thatë Xhimi pak më përpara që është e vështirë që ti nuk është foku të bindesh lojtarët që të cilët të luajnë si çdo, edhe të mos pososh gola nuk është thjesht punë e mbrojtjes, por e të gjithë organizimit të ekipit, siç e tha edhe Gjimshiti. Është një punë, kemi bërë një punë të mirë edhe jam krenar, siç e thash, për gjithë lojtarët e mi dhe besoj se nesër do të kemi një ndeshje shumë të mirë. Mr. Silvinho, Ilir Demalia, first of all, congratulations for bringing Albania team in the playoffs. Shqip. You did a really... Shqip, okay. E para për atë që e sollë për herë të parë në playoff. Por kisha një pyetje në lidhje me brojën.